Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrin në studion ton çdo mëngjes. Gazeta Panorama sjell titujt Pensionet, 354 emrat e rinj që marrin shtesën në të gjithë vendin. Instituti Sigurimeve Shoqërore miratoi dje listën e re të pensionistëve që marrin shtesën e përfitimit mujor. Gazeta boton emrat e naftëtarve, minatorve dhe metalurgve në Tiranë dhe rrethe. Këshilli i lartë gjyqësor rrëzon Dvoranin nga gjykata e lartë dhe Këshilli i emërimeve në drejtësi. 10 betejat nga antarët e kushtetuses te Venecia. Debati para vendimit 6-3 dhe reagimi gjyqtarit. Këshilli i emërimeve në drejtësi drejtohet nga Vitore Tusha. Zbulohen dy letrat e pabotuara të dritërorit për ditëlindjen e Partisë Socialiste. Kjo rilindje fillon nga zerua. Mesazhet e patriarkut në festat e Partisë Socialiste, vlerësim për Nanon në 2001-shin dhe ironia me Ramon në 2013-ën. Ftesa do jetë vonuar nga ndonjë defekt. Ish ministri Ditmir Bushati. Mesazhi Ditmir Bushatit për 29 vjetorin e Partisë Socialiste. Rruga e re për mandatin e tretë. Te komuna e Parisit, atentat mafioz në Tiranë, kush është 40 vjeçari i ekzekutuar me silenciator. Tabela zyrtare, apartamentet në Tiranë, tarifat e qeras për çdo zonë. Rritën të prekurit, Rama kërcënon me rikthim të karantinës. Eksperti, si na mbron vaksina e tuberkulozit. Një opinion nga Sherif Bundo mban titullin Si duhet lexuar dhe interpretuar eurobondi 600 milion euro. Nga Mal Berisha, fundi i një tragedie, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, COVID-19, Rama, karantin derisa të dalë vaksina. Kërcënimi kryeministrit, respektoni masat, ndryshe rrezikojmë të kthehemi pas. Kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, kërcënimi kryeministit me mbyllje në karantin me qëllim grabitjen e pronave në bregdet për oligarkët. Atentati, vritet me armë 40 vjeçari te komuna e Parisit, gjendet mjeti i djegur. Hekuran Billa i dënuar me burgim të përjetshëm. Viktima kishte biznes në Tiranë, në vitin 2006 u ekstradua. Dëshmit, autori ishte me kapele. Nga Kemal Dervish bëtojt opinioni ditës më pak globalizim, më shumë multilaterizm. Nga Fatos Shoqoli, bombula me oksigen. Presidenti Meta i kërkoj të dorëzoj mandatin, këshilli lartë gjyqësor shkarkon Dvoranin nga detyra. Bira Korça në panajirin shpresë dhe besim për biznesin shqiptar. Qytetarët, më e mira birë në treg. Ish ministri Tahiri 6 orë në gjykatën e posaçme të apelit, paraqet mbrojtjen për 138 faqesh. Lista e re, emrat e 354 pensionistëve që do përfitojnë pension suplementar. Emrat, 9100 të përndjekurit që marrin parat. Lista e tretë, Ministria e Financave publikon përfituesit e këstit të tretë. Trashëgimtarët kanë 3 muaj kohë për të plotësuar dokumentet në dosje. Paga 40.000 lekë, 5.000 punonjësi që duhet të dorëzojnë llogaritë bankare. Lista emërore botohet gjithashtu në brëndësi të gazetës shqiptare, është diçka që njoftohet në faqen e parë të kësaj gazete. Gazeta Telegraf, 12 milion euro fitim nga trafiku i klandestinëve arab drejt bashkimit europian. Klandestinët nga vendet arabo-azjatike pushtojnë Shqipërinë. Afro 12.000 refugjat kërkojnë azil, dhe qindrat të tjerë po e përdorin Shqipërinë si rrugë të artë drejt Europës nga deti, toka dhe ajri. Të orientuar nga trafikantët dhe strukturat të caktuara policore, ata aktivizohen në trafikun e drogës, vjedhjeve dhe grabitjeve, duke cënuar sigurinë kombëtare. Sot, 29 vjetori i Partisë Socialiste, Agostin Marku ishte themelues. Rilindja ka hijen e mortit, tradhtoi socialistët, është parti e kastës oligarkëve. Damian Gjiknuri, Komisioni për Reformës Zgjedhore do të mblidhet sot për të miratuar amendamentet e marrëveshjes. Vendimi i presidentit Trump, ushtarët amerikanë do të vazhdojnë misionin e tyre në Kosovë. Bashkimi Evropian dhe Departamenti Amerikan i Shtetit kundër ndarjes së kufive.
Këshilli Largjyqësor përjashton Dvoranin nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Me votim 6 pro dhe 3 kundër, Qeverisja e Drejtësisë shpreh se Dvoranit i ka mbaruar mandati antarit të gjykatës së lartë. Reagimi emocional dhe i turpshëm ndaj Këshillit të Largjyqësor dhe hetimet e strukturës posaçme antikorrupsion për shpërdorim detyre. Vitore Tusha merr kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Serafim Fanko, ikonë e artit dhe modeli i qytetarisë. Përjetësia e mjeshtrit të skenës dhe ekranit nis me rolin e Clarkut tek filmi Fijet që priten. Rolet më të spikatura që nga salla e teatrit Migjeni tek Teatri Popullor dhe Kinostudio e Shqipërisë e Re. Vlerësimet e regjisorëve Muharrem Fejzo dhe Kujtim Spaj Vogli për artistin e popullit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Tucker Carlson, Fox News. Politikanët e korruptuar po përdorin emergjencën shëndetësore për të shkatruar demokracinë dhe për të sjellë si autokrat. Si në shtetet me karantinë, edhe në ato të hapura, COVID-19 pati të njëjtë tregues. 100 vjetori luftës së Vlorës. Të shtënat e topit të Abdurrahman Çirakut shënuan sinjalin për fillimin e luftës së Vlorës. Figura patriotike Abdurrahman Çirakut e përjetësuar në këngën popullore për aktin heroik të rrëzimit të avionit italian. Një opinion nga Mimoza Erebara mban titullin Liria e mbyllur në muzeum. Nga profesor doktor Selman Sheme, malësia e madhe dhe agroturizmi. Në brëndësitë e gazetës Telegraf, sot është suplementi Pena Shqiptare. Nga ky suplement veçohen titujt Gëzim Zilja, rreth librit Rrëfime për njerëzit dhe lulet. Mexhit Prençi, për romanin Një humbëtir këtë rrotull. Nga Venjur Saro, shkrues i zëmëruar. Fatos Arapi, poeti e legjis. Dhimitë Shtëmbari, për vëllimin me fabulat Ilmi Qazimit. Ali Bregu, kënaqësia e gomarit. Mimoza Çobo, dëshuria është më e fortë se vdekja. Sami Milloshi, ngjitja e mbretit në sken. Pëllumba Meti dhe mjaft autorët të tjerë botojnë në poezi dhe tregime dhe emrat e tyre rreshtojnë të gjitha në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala çelët me një ekskluzive, hije skandali. Mishmashi i gjendjes civile, a do të rrezikohen zgjedhjet? Censusi dhe regjistrimi i banesave i kryer gjatë viteve 2016-2017 sjell probleme në transferimin e gjendjes civile nga një zonë në një tjetër, pa dijenin e vet banorve. Drejtori i përgjithshëm i gjendjes civile, Bledar Doracej, e pranon që ka patur raste të tilla, por sipas tij janë të papërfillshme. Transferimi i gjendjes civile rrezikon zgjedhjet, pasi qytetarët mund të mbeten pa votuar. I ish kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Kristaq Kume, adresari jo funksional, defekte në listën e zgjedhjeve. Intervista, Tauland Balla, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim po falin deputetët që nuk i dorëzuan mandatet. Sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste Tauland Balla në intervistën për emisionin Hard Talk të Roland Qafokut tregon për tratativat e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim në afrimin e deputetëve të listave të tyre që i pranuan mandatet e deputetëve. Nga Kongresi në Kongres, si u transformua Partia Socialiste në 29 vite? Një koment nga Erald Shulla mban titullin Pandemia, qytetarët me dietë, parlamentarët me dieta. Editoriali i sotëm është shkruar nga Leonard Veizi, mban titullin Adio Kinema. Përplasja Meta Dvorani, Këshilli Largjyqësor shkarkon kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. A ushit Dvorani? Gazeta Fjala zbulon debatin mes anëtarëve të Këshillit të Largjyqësor dhe në fund votimin 6-4, që përfundimisht largoi nga detyra kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Vëllezrit Blues, komedie gjeniale, reflektim ndaj aktualitetit në Amerikë. Intervista Rumbullaku, orientimi studentëve drejt shkollave profesionale. Në brëndësitë gazetës Fjala sot është suplementi Trend. Protestat antiraciste kërkojnë shpagim me historinë. Gone with the Wind, pse filmi është akuzuar për racizëm dhe a do të rikthehet në HBO Max, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Koha Jon, ikën Dvorani, njeriu që shkatroi drejtësinë. Këshilli i Largjyqësor vendosi dje shkarkimin e Ardian Dvoranit, i cili mbajti detyrën për 6 vjet pas një bazë ligjore,
dhe që Komisioni Venecias e denoncoi si shkelës të kushtetutës dhe ligjeve me emërimet në institucionet e reja të drejtësisë. Një gjyqtar i pa mandat të ligjshëm, me probleme me vettingun dhe me anësi politike të deklaruar si pjesëmarrës në takimet e Partisë Socialiste, ju la në dorë halka me rëndësishme reformës në drejtësi, për zgjedhje gjyqtarëve kryesorë të vendit. Skema e piste kapjes institucioneve nga Rilindja, me ndihmën e Dvoranit, u denoncua dhe nga Komisioni Venecias, që i dha të drejtë presidentit për emërimet në gjykatën kushtetuese. Ndaj tij janë disa padi në strukturën e posaçme antikorrupsion për shkelje të rënda ligjore dhe kushtetuese, të provuara dhe nga ekspertët e Komisionit të Venecias. Editoriali i sotëm mban titullin Kuraja çmendur e Rilindjes të rrëzosh kërkesën e sekretarit amerikan të shtetit. Edi Rama paralajmëron, thirrin i mendjes, po vazhduat kështu, do të kthehet karantina. Sekretari i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, shkarkimi i Ardian Dvoranit konfirmoi paligjshmërinë e tij në gjykatën e lartë dhe në Këshillin e Emërimeve në Drejtësi. Nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili, duhet ligji për referendumet. Askush në atë parlament nuk përfaqëson Lëvizjen Socialiste për Integrim. Dita e hyrjes së NATO-s në Kosovë, fundi një tragjedie. Kujtime nga baza ushtarake Fort Dix, New Jersey, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Mal Berisha. Deputeti i pavarur Maliqi, presidenti Meta shmangu për plasjen civile. Venecia i ka dhënë të drejtë për çdo qëndrim. Velipoj, forca speciale dhunë dhe gaz lotësjellës ndaj banorëve që kundërshtojnë prishjen e bizneseve. Një opinion nga Andi Bushati mban titullin Një pasqyrë huaj për të parë fytyrën e Ramës. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Dita sjell titujt Rinia dhe Adheu. Ky është titulli një analize nga Fatos Tarifa, një realitet i ri që nuk duam ta kuptojmë. Rinia e shkollave të mesme dhe ajo universitare po largohen ose synojnë të largohen nga Shqipëria, pasi vendi i tyre nuk u ofron asnjë shpresë për të ardhmen. Një analizë mbi atë me çfarë lidhen mungesa e perspektivës dhe e shpresës. Çfarë po ndodh me gjykatën e lartë? Apo shkojmë drejt një kapje flagrante dhe antiligjore të gjithë institucioneve të reja të drejtësisë? Nëse socialistët do ta lejojnë këtë gjë, duke bërë sikur nuk e kanë mendjen, atëherë Twitteri i ambasadores Yuri Kim për thashëthemet që kishte dëgjuar për një marrëveshje në heshtje kundër reformës në drejtësi bëhet shumë aktual. Nënvizon në faqen e parë gazeta Dita. Mëtej në faqen e parë titujt e tjerë. Lajmi vonë, atentat në Tiranë, vritet Kuksiani i dënuar për jetë në Angli. Detajet. Erben Duka, COVID-19 ka triumfuar ignoranca jonë dhe palopolitika. Instituti Sigurimeve Shoqërore, pensionet e reja dhe shtesat, lista e përfituesve të rinj. Majlinda Keta, në një intervistë me gazetaren Entela Resulli, nënvizon si ndikon niveli analfabetizmit funksional në ekonomi. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë sjell titujt Meta përmbys reformën në drejtësi dhe zapton Këshillin e Emërimeve në drejtësi. Këshilli Largjyqësor shkarkon Dvoranin. Vitore Tusha merr në dorë emërimet në gjykatën kushtetuese. Ardian Dvorani reagon për shkarkimin, gafe pa imagjinueshme e Këshillit të Largjyqësor. Reforma në drejtësi ka ende rrugë të gjatë për të provuar qëllimin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës monitorim të rrept gjyqit të Sajmir Tahirit. Më 24 qershor, gjykata vendos për dënimin final të tij. Prokuroria këmbngul te 12 vite burg. Miratohet ligji për policinë e burgjeve, rritje pagash dhe benefite të tjera ekonomike. Zbardhet lista e radhës, 354 naftëtar, minator dhe metalurg marrin shtesë pensioni, ja emrat sipas qyteteve. Vendi drejt kolapsit total, Edi Rama kërcënon me rikthim të masave kufizuese derisa të dalë vaksina e Bill Gates kundër koronavirusit. Basha sfidon Sali Berishën, pret në zyrë Hashim Thaçin, një ndër armiqt më të mëdhenj të ish kryeministrit. Nisin përçarjet. Partia Demokratike e Tiranës tallet me Ilir Metën, shpërndau parlamentin dhe solli pranverën kuqezi. Josefina Topalli paralajmëron lëvizje të re politike. Ata janë bashkë për të futur në kaos vendin. Ka ardhur koha për të vepruar.
Soros dhe Zuckerberg, aleancë kundër Trump, bëhen bashkë për të kontroluar postimet në rrjetet sociale. Një koment nga Bardyl Bejko me titullin Leximi i filxhanit politik, Rama bie, Monika fiton pik. Nga Gjon Neçaj, në luftë me kohën. Nga Enver Cakaj, opozita nuk do t'i pranoj zgjedhjet e ardhshme. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Tema në faqen e parë sjell titujt një vendim që hedh dyshime për një pakt Rama Meta. Ardian Dvorani lirohet nga gjykata e lartë. Ambasadorja amerikane pati paralajmëruar pazar. Intervista, koronavirusi, menaxherja e zyrës së Bankës Botërore në Shqipëri, tri probleme që duan zgjidhje. Votat për kodin, a u ble opozita në kuvend me karamelet dieta? Tuneli Llogaraz do të ndërtohet në fund të vitit, rruga do të jetë me pages. Grekët ekzaltohen pas deklaratave të zgarbit për bylisin Helen. Shqiptarët nuk kanë lidhje me ilirët, kam falsifikuar historinë. Mbledhja që kryqëzoi Tashkon, shpërtimi i Enverit në byro, ti koça që e burr 60 vjeç ku i ke trut, përse gruaja jote shkoi te ambasada sovjetike. Nga Merobaze botohet artikulli çfarë fshihet pas lirimit të Dvoranit nga gjykata e lartë. Nga Andi Bushati, një pasqyrë huaj për të parë fytyrën e Ramës. Nga Artur Ajazi, kur kryetari psonis vota pushteti. Nga Kreshnik Spahiu, 10 fakte pse Lëvizja Socialiste për Integrim po largohet nga koalicioni opozitar. Antena brenda familjes, Carmina shpjegon pse nuk i intereson Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Anglia. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, eurodeputetët. A do ketë ndikim shembja e teatrit në hapjen e negociatave? 3 eurodeputeti kanë dërguar një kërkesë Komisionit Evropian, ku pyesin nëse ky organizëm ka dijeni për dhunën e ushtruar në mëngjesin e 17 majit gjatë prishjes së teatrit kombëtar, dhe do të ndikojë shembja godinës në hapjen e negociatave. Artistët dërgojnë akuzën në strukturën e posaçme antikorrupsion. Budina, do urim pas qafe derisa të japin llogari. Ekzekutohet 40 vjeçari në lagjen më të populluar, tronditet Tirana. Një ngjarje e rëndë ka tronditur Tiranën mbrëmjen e kaluar. Një atentat me armë zjarri u bën ndaj 40 vjeçarit te Kurant Billa, në komunën e Parisit në kryeqytet. Një nga pistat e hetimit është ajo e hakmarrjes. Investimet, mos paç fatin e karrigës 15, shkruan Raimonda Shundi. Drama e restaurimit të teatrit, të operës dhe baletit. Velipoj, banorët përplasje me Inspektoratin Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit. Policia përdor gaz lotësjellës. Përplasje të forta mes pronarëve dhe policisë në Velipoj. Inspektorati ka ndërmarrë një aksion për prishjen e ndërtimeve pa leje. Voltana Ademi, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit po shkel ligjin, do bëjmë padi. Covid-19, një i vdekur dhe 44 raste të reja. Rama paralajmëron kthimin e karantinës. Ngërshë cikli i karikaturave nga mjeshtri Bujar Kapexhiu. Gjum Borxhliu është diçitura e karikaturës së radhës. Një opinion nga mapo.al mban titullin Një ikje pa lavdi që tregon shumë. Nga Ilir Nikola, komenti rënje statujave në Perëndim dhe kulti individit në Tiranë. Nga Gjon Ndreja, refreni përgjegjësisë materiale dhe konturet e një ligji të munguar. Histori, mesazhet e vizitës emblematike të presidentit Bush në Shqipëri. Në brendësitë gazetës Mapo sot është suplementi i Shëndeti. Kujdesi për rreziqet që shkakton mëlçiedhja mosur. Këshilla, si duhet jetë ushqyerja para konceptimit të shtatzënisë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard, vendimi Këshillit të Lartë Gjyqësor. Përfundon mandati Dvoranit në gjykatën e lartë. Lojtari i Ramës që provokoi puçin kushtetues, tani duhet jap llogari para drejtësisë. Një profil mbi veglën qore të pushtetit që u vendos në shërbim të vënjes së gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë nën kontrollin e kryeministrit. Prishje e ndërtimeve në Velipoj, dhunë dhe gaz lotësjellës mbi qytetarët. Partia Demokratike duan të grabisin tokat për oligarkët dhe për krimin. Shembja brutale e teatrit. 3 eurodeputetët i drejtohen Komisionit Evropian, u dhunuan liritë dhe të drejtat e njeriut.
Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, presidenti Meta, të zgjidhet përfundimisht çështja e pronës së komuniteteve fetare. Pa aftësia e shtetit, shifra rekord, 44 të prekur me COVID-19 në 24 orë. Rama paralajmëron karantinën. Një opinion nga Sali Berisha me titullin Bomba biologjike qendër spitalore universitare Tiranë, generator kryesor i përhapjes së COVID-19. Nga Tucker Carlson, politikanët e korruptuar përdorën emergjencën shëndetësore për të shkatruar demokracinë. Nga Enver Bytyçi, një mi arsye pse Thaçi duhet të shkojë para drejtësisë për tradhti. Vritet me pistolet me silenciator 40 vjeçari te komuna e Parisit, në zonën e populluar. Shturja e maturës, skandali ripërsëritet, tezat e maturës dalin para provimit, nuk mungoi kopjimi masiv. Historiania ruse, viti 1991, si u prish bloku, ndarja e pasurisë së ish udhëheqësve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale çelët me titullin Fitoria e Metës. Këshilli i lartë gjyqësor vendosi dje të konsiderojë të përfunduar mandatin e anëtarit të gjykatës së lartë Ardian Dvorani. Për pasoj, ai humbet edhe funksionin e tij si kryetar i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, gjë që presidenti e ka kërkuar qysh në prill. Kryesimi i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi pritet i kaloj anëtarës së gjykatës kushtetuese Vitore Tusha. Rriten rastet me COVID-19, paralajmërohet mbyllja. Në 24 orët e fundit janë testuar 291 raste të dyshuara, prej të cilve 44 kanë rezultuar pozitiv. Komisioni Europian propozon hapje në kufive për Ballkanin me një korrik. Hapje graduale kufive të jashtëm të Bashkimit Europian nga një korriku. Editoriali i shkruar nga Ervizi Iliazi mban titullin Sëmundja shqiptare. Nga Agustin Paloka i botohet komenti Na duhet një Amerikë si shembull. E Jules Kortenhorst, qasti kur Amerika mbeti pas. Universiteti Europian i Tiranës tashmë me dy diplomat të dyfishta me IMS Gjeneva në ciklin master, janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, Kupa, Tirana të kap me shpulla, Kuksi vuan me Apollonin, Bardeblutu ndëshkuan të parët, por i shënuan 5 gola edhe Beslidhjes. Skuadra e Shejt fiton në frymën e fundit. Bylisi shtang korçarët. Ekskluzive, Mala kërkes në Federatën Shqiptare të Futbollit për largim. Partizani blokon Trashin dhe Melon. Rokat kapitenësh, skenari i çmendur për Hoxhën dhe Karabecin. Spektakël në Shkodër, barazimin e feston Teuta. Vllaznia shënoi 2 herë, por Kallaku dhe Kaplani ja prishën festën në premier Dedjes. Speciale, sot duhet të niste Europiani, Bukoviku, ju tregoj fitoren e parë. La Liga, Spanja ngres si parin, derbin e fiton Sevilla. Kupa, sot ora 21, Pioli, përplasja Ibra Gazidis në karikon për Juven. Napoli, Inter, Shkriniar, Kulibali, dy truproja nga ku kalon finalja. Bayern Muni, Flik ankohet për lodhjen, Rumenige, nuk ka yje si vjetë. Premier League, Anglia, 1 miliard sterlina humbje prej COVID-19, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302-53 për të sill këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë doftoj regjin të transmetoj një blog informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.